Në gjykatën e shkallës së parë në Korçë u zhvillua seanca për vlerësimin e masës së sigurisë për 4 policët e Kapshticës të arrestuar nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, si dhe për një person i cili u kap duke transportuar me automjetin e tij 6 kg heroin, rast për të cilin akuzohen 4 efektivët se kanë neglizhuar në detyrën e tyre. Për efektivët, trupa gjykuese vendosi t'i liroj, por pranoi kërkesën për pezullim detyre, ndërsa për drejtuesin e mjetit u vendos pranimi i kërkesës arrest me burg. Ndërkohë, një nga avokatët mbrojtës për mediat ka sqaruar se është kundërshtuar kërkesa e organit të akuzës, pasi në materialet e dosjes nuk ka asnjë element kompromentues për ekzistencën e veprës penale të shpërdorimit të detyrës. Gjykata pranoi pjesërisht kërkesën e prokurorisë. Gjykata ka deklaruar të paligjshëm arrestimin e 4 punonjësve të policisë dhe ka pranuar kërkesën për caktim masës sigurimi personal me karakter ndalues atë të pezullimit nga detyra. Nga prokuroria është kërkuar vlerësimi si i drejtë dhe i ligjshëm i arrestit, ndërsa nga mbrojtja është kundërshtuar fort në 2 kërkimet e veta, pasi ne nuk shohim në materialet e dosjes asnjë element kompromentues për ekzistencën e veprës penale të shpërdorimit të detyrës. Pasi për arrestin besoj që të gjithë palët kanë qenë të qartë që s'ka qenë i motivuar në kuptimin e flagrancës, sepse s'ka pas gjë flagrance. Në rastin konkret, jo vetëm s'ka qenë e dukshme sepse e tillë është procedura, por këta punonjës policie kanë marrë pjesë në dokumentimin e veprës penale të trafikimit. Pra janë përfshirë në kryerjen e veprimeve hetimore, në qoftë në skaner, qoftë në dokumentimin janë pyetur si deklaruesën, pas çuditërisht janë arrestuar. Kjo e bën në vetvete arrestimin jo në përputhje me ligjin procedural penal. E papranueshme që të pezullohen nga detyra ata njerëz që në fakt janë pjesë e hallkës së kapjes dhe dokumentimit të rastit të trafikut të lëndëve narkotike. Për këtë arsye, kjo do ankemohet me njerëz apo të kemi vendimin e 4 efektivët e pikës kufitare të Kapshticës u arrestuan të dielën e 8 qershorit.